para 2 vjetë, bile me patëm diskutu para 1-2 vjetë, ose në Shqipni, kështë me shkunë që përshkojnë Big Brother. Unë për vete nuk im koni gatshëm, edhe... Më thënë ke pasur ftes nga Big Brother Albania? Po, nuk e kom një vetën kështu që jam i gatshëm për qëse formate, qatë ko. Edhe... Në qatë ko? E në këtë ko? Po, atë qatë ko nuk e di, apo dhe në s'pëdi a isha koni gatshëm se... Kështëre, dush me ekspozu komplet jetën tonë dhe unë s'kisha pas shef me dhonë këtë jetën tem për 3 muj. Plus jeta jote nuk është që interesant. Qata, po du me thonë s'kisha pas shef me dhonë këtë jetën... Du me thonë atë aspektin interesant që sfiduse që e donë publiku kështu misteriozën, sepse interesant, ma interesant se jeta e orit e drejt, s'pedi ako. Eta është, aty është s'pedi, unë e kumë pas që du të me dojë për vetës aty si person, du të me bo thene që s'jeti me aktru, unë për vetin nuk jam aktor, zi me aktru, kështu që nashta nuk ishkon për mu, se aktor zë ti mu. Më konë vetja, ta ne thonë që nëse i vetja që s'fitan. A je kështu, a i për cjellë të paktën? Jo, shumë karo, vallaj, me ka zë drajt se asë televizion shumë pak këshyrit, ka zonë a i djela vlenë. A din qysh ka qëllu e dile se jo që i kish këshyrë me kontë mërkurën, s'kish mujtë me më po garant. Po dhe djela me familja, për dhe në menoj që është shumë pasëri me pas ko djela në mullë me familjen të avëlinë, me kësirë televizion, me hangri që ka me bo muhabet, që ajo është ko shumë e qmuar, për ndryshe televizorën më nona me menjanu, me ledzu dhe shka me ngu, në kohët fundin unë ngaj shumë podcast, po dhe naj liber që bëlqen rrugës në aeroplan, më nona me ndëgju. Më vjen kështu si metodë ma e letë për mu. E di që e kje dhe një studio tash, je duke bë muzikë, cila është fusha që je përshëndru ma shumë? Unë për momentën punoj në stilin muzikës house, do më thonë Afro House, Tech House, edhe jam të lujtë për momentën që atë muzikë në për Prishtina, për koncerte dhe shtetet tjera dhe jashtë vendit. Që atë e kom gjithë vetën, tas njeri me kohë e vëllën, tas si fmi, si ri, ju më rritë me muzikë hip-hop, R&B, po më ndaj pa ta evolu ko një kohë deep house, që u konë shumë trendi edhe në qatë kohë kom të gjua dhe kom lujtë deep house, po pi pandemi se kënaj, diçka ju më ka flajt zemra në Afro House, adhe nësë një farë muzike e qetë edhe... Mësta ka shtin qef edhe dona pak Afro House. S'pëdi, është pak edhe pandemia, s'pëdi, në Dubai, më ka ra me shkun qatë kohë, apë dhe në zetë, ama është definitivisht shumë është muzike lehtë e mire dhe për momentën është trend dhe në përbot. Unë apo dhe në kështë e bëj me shumë qef. Edhe mu pëlqen shumë. Selektoj. Ta që ja kom fillu edhe me marrë kongë 2 vjetra, që shumë vjetra, që që kom bo një 2 shumë nice. Po i përpunon. Kërkryt emisionit të kalzaj. Për me janë nice. As bën shtasha? Po... Me telefon? Me telefon, se janë... Bëjë pas emision. Ajta ma telefonin e arit? Ja, tash. A që pas në pas këtë shtu. Okej.